Kuvendi miratoi ndryshimet ligjore në ligjin për gjykatat dhe këshillin gjyqësor. Me këto ndryshime, përveç masave disiplinore ndaj gjykatësve, hiqet edhe e drejta e votës për kryetarin e gjykatës supreme në këshillin gjyqësor. Propozimet për të cilat nevojiteshin 2/3 e votave, u mbështetën edhe nga opozita, kështu që pro këtyre ndryshimeve ligjore votuan gjithsej 86 deputet. Është mirë që opozita dha kontributin e saj konstruktiv, se ligjet do të ishin një hiq nëse miratoheshin pa opozitën. Këtë po e pranojmë si afirmim të opozitës, megjithatë krenarin lëreni anësh. Ne si shumicë mbështesim punën dhe mënyrën e punës si kanë funksionuar grupet e punës, deklaroi Tomislav Tuntev, deputeti i LSDM-s. Vëmërota Pamëneja kërkoi që në rend të ditës të vendoset edhe ndryshimi për ligjin e akcizave, por kjo u hodh poshtë nga shumica parlamentare. Të vendoset në rendite dhe propozimi për ndryshime në ligjin për akcizat dhe të miratohet me procedurë të shpejtë. Këtë e them sepse ka indikacione serioze të cilët dëshmojnë se ky ligj është në dëm të qytetarëve, ndikon në biznes, në prodhimin industrial, transport dhe çmimet në tregun e vogël, tha Dragan Danev, deputeti i VMRO-DPMNE-s. Shumica miratoi edhe ndryshimet në ligjin për arsimin e lartë. Propozimi nuk u mbështet nga opozita, pasi që sipas tyre drafti është formuluar një anshëm dhe nuk është pranuar asnjë nga 18 amandamentet e tyre. Me ndryshimet në ligjin për arsimin e lartë parashikohet rritja e autonomisë së universiteteve, reformimi i parlamentit studentor dhe decentralizimi i menaxhimentit të universitetit. Shumica në fillim të seancës kishte probleme me formimin e kuorumit. Pas dështimit të parë, shumica bëri kuorum fal dy deputetëve të Partisë Socialiste.